Me Kur'an hudhët poshtë pretendimin këtij personi që nuk mund të bëjmë sejdë shtrirë. Pse? Sepse i majzot në 28:29 thotë që i dallon ato që kanë bënë sejdë nga shenjat në fytyrë. Nga mënyra se si bëri personi, provojnë i podeshët, nuk do të mund ta vendosësh ballin në tokë. Se të pengon hunda. Dhe nuk mund të ketë asnjë shenjë personi që bën një sejdë të tillë. Vini re fam detyrimi majzot vargun tjetër kuranor, kapitulli 17 vargun 107. Edhe vargun 109, faleminderit majë Zot, që mundsoj majë Zot të ngulmoj në paktimin edhe të kësaj, ku thotë majë Zot që ju varen edhe mjekrat, kur bijen në sejgjde, për persona që fletë, ju varen mjekrat në tokë, kur bije si punë asaj fshesës, ku janë ato që janë ato fijet, që bijen aty ledha timsi, po jo kur im shtetë kompletë, si kjo është fshesa, këto janë fijet, jo kjo. Pra jo kjo mjekra aty, mjekra qimet, ja mjekra kockë. Pra me këtën, ja thyn hundët pretendimit të tijel. Vini resë si shpigon pra i majzot. E unë, pse herë që mund të kemë ndëzuar këta vajgjën kuranore, po më stishtë e kjo person nuk do isha theluar. Pse, ne ka shpigua i majzot me profetin Muhammed, pa që të majzot që me të si të bëjmë sejtë.